Përshëndetje të gjithëve, në vijim ju njohim me zhvillimet e orës 12. Rjeti Balkanik për zhvillim të shoqërisë civile, në cilën bën pjesë edhe Fondacioni Kosovar për shoqëri civile, përmes një njoftimi për medje, bën të ditur se ka dërzuar një letër të nënshkruar nga më shumë se 100 organizata të shoqërisë civile në Këshillin Ekonomik dhe Social të Bashkimit Evropian. Në letra në dërzuar, kërkohet përfshirja e Kosovës në iniciativën për antar nga vendet kandidate të zgjerimit dhe vazhdimi kësaj nisme edhe pas fazës e saj pilot. Rjeti Balkanik për zhvillim të shoqërisë civile dhe Fondacioni Kosovar për shoqëri civile theksojnë se mos përfshirja e Kosovës është një vendim që cenon parimet e barazis dhe të përfshirjes, duke nënvizuar se është e pa drejt që Kosova, një vend me perspektiv të qartë drejt integrimit në BE, të mbetet jashtë kësaj nisme për shkak të mungesës së statusit të vendit kandidat. Ecim tutje, me moton kthema adresën shqiptarët e Luginës së Preshevës do të protestojnë sot në Medveç kundër diskriminimit dhe për të kërkuar rikthimin e adresave të pasivizuara. Për pjesëmarrjen në këtë protest ka bërë thirrje Ardita Sinani, kryetare e komunës së Preshevës. Ajo ka theksuar se kjo protest është një thirrje kundër diskriminimit dhe në mbrojtje të së drejtës së çdo shqiptari për të jetuar me dinitet në vendlindje. Edicionin e vazhdojmë me lajmet të tjera. Forca e sigurisë së Kosovës po vazhdojnë të furnizohet me ushqim përmes kontratave aktive të Autoritetit Qendror të Prokurimit, pra ende s'ka staf të rekrutuar profesional të kuzhinjerëve dhe stafit mbështetës në FSK. Merret vesh se konkursi tashmë është mbyllur, ndërsa procedurat pritet të përfundojnë brenda 45 ditësh. Ende nuk është përzgjedhur stafi profesional vetanak që do të furnizon të pjestarët e FSK-s me ushqim. Por, merret vesh, se tashmë është mbyllur konkursi, procedurat e të cilit parashijet të mbyllën brenda 45 ditësh. Nuk ekziston asnjë kontrat me operator ekonomik për çështjet e ushqimit që është e lidhur direkt me Ministrinë e Mbrojtjes si autoritet kontraktues. Është bërë ditur disa herë se Ministria e Mbrojtjes është duke shfrytzuar kontratat aktive të AQP-s deri në rekrutimin e stafit profesional të kuzhinjerëve dhe stafit mbështetës për pranimin e të cilëve veç se është mbyllur konkursi, thuhet në përgjigjen e Ministrisë së Mbrojtjes. E për sfidat e prokurimit për ushqimin e FSK-s, iniciativa për progres ka dalë me një raport. Impo thot se në raport është shqyrtuar liçmëria dhe efektiviteti i procedurave të ndjekura nga Ministria e Mbrojtjes. Si pas kësaj analize, janë zerë në pa mungesa e transparencës, përdorimi i shpesht i procedurave të negocimit pa publikim të njoftimit për kontrat, trajtimi jo i barabart i operatorëve ekonomik e probleme të tjera. Operatori ekonomik i rekomanduar për kontrat nga ona Ministrisë së Mbrojtjes në vitin 2020 ka qenë i papërgjegjshëm në bazë të vendimeve të OSHP-s pasi nuk e ka plotësuar njërin nga kriteret e parapara në dosje të tenderit. Kjo kontrat ka përfunduar në vitin 2023 dhe pa mundësi të Ministrisë së Mbrojtjes për të arritur realizimin e një kontrate tjetër të rregullt, kanë obliguar Ministrinë e Mbrojtjes që në emër të situatës emergjente të nënshkruaj edhe tri kontrata të tjera me anë të procedurës së negocuar, në të cilën e ka ftuar operatorin ekonomik i cili vetëse ka pas kontratën paraprake. Si pas analizës së IMPOS, një nga çështjet kryesore të identifikuara në këtë hulumtim është dhënja e kontratës për operatorin ekonomik të papërgjegjshëm dhe mos ndërmarrja e masave të duhura ligjore ndaj dokumentacioneve të dyshimta. Kemi rekomanduar për Ministrinë e Mbrojtjes që në të ardhmen të ketë kujdes në hartimin e specifikimeve teknike në mënyrë që problemet të tilla që çojnë deri tek moskontraktimi i një kontrate të mos ketë. Po ashtu si pas analizës së IMPOS, përdorimi i situatave emergjente ka krijuar një mjedis që cenon konkurencën e drejtë dhe favorizon operator të caktuar. Kandidatja demokrate për zgjedhjet e 5 nëntorit në SBA, Kamala Harris, u është drejtuar me një letër të hapur komunitetit shqiptaro-amerikan, ku ndër të tjera ajo vlerëson lidhjet e fuqishme të shqiptarve me SBA-n.
Në letër ajo thekson ndihmën amerikane edhe për pavarësinë e Kosovës dhe mbështetjen që do të vazhdojë ta jap, në qoftë ajo do të jetë në shtëpinë e bardhë pas zgjedhjeve të 5 nëntorit. Ajo vlerëson kontributin e vazhdueshëm të shqiptaro-amerikanëve, të cilët thotë se tashmë shqiptarët prej punëtorëve, bizneseve të vogla, kanë arritur në profesione të ndryshme, në mjekësi, në drejtësi e kudo në shërbime publike. Gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë janë regjistruar 54 aksidente, 21 me të lënduar e 33 të tjerë me dëme materiale. Sipas raportit policor, policia e Kosovës ka shqiptuar 1764 gjoba trafiku, ndërkohë janë arrestuar 6 persona, ndërsa në mbajtje janë dërguar 4 persona të tjerë. E cimtutje në gjonaj të Hasit të Prizrenit në ditën e Bereqetit, u gatua flia e përmasave më të mëdha të mundshme. Për përgatitjen e saj janë dashur 4 orë, e në kremtimin e kësaj feste të lashtë morën pjesë mysafirë të shumtë. Në Has të Prizrenit pati fest. Për herë të dytë në këto anë po kremtohet dita e Bereqetit. Kjo fest e lashtë derim tani ishte kremtuar vetëm në familjet hasjane. Por disa banor të gjonajve menduan që kjo tradit të rikthehet edhe tek brezat e rinj. Si mbretresha e kësaj dite, është menduar fnia tradicionale, por jo e për masave të zakonshme. Kurse tani të e pa që po linje nona është disa gjona, na si grup aktivista që jemi të shatit to, e kemi marrë si iniciativ me pregatit ose ta mojmë dishka sa do pak gjallë. Për ta përgatitur një flinë të këtyre përmasave, është dashur që edhe pajisjet të tjera të kryohen ekstra. Saqin, për pjekjen e saj, e reguloi i riu Hasjan Zeka. Të zakonisht të bojnë gratë, këtë punë më parasysh është pak e rëndë kjo, për me bojnë, është sa që i rëndë, është të pësia është e madhe, pra ta shuyë do të më lirë në badanë, se të më bojnë gratë. Dita e Bereqetit apo Darka e Lamës, si që quajnë hasjanët, synohet të kaloj kufin të lokales. Unë e quaj njëra ndër festat më të mira të shqiptarëve. Dhe synimi im, synimi jo një gjithve, është që nesër kjo fest të jetë pse jo edhe fest tëntare. Kryetari Prizrenit që vjen nga gjonaj premton se organizimet të tila do të kenë përkrahje edhe më të madhe. Është një organizim i mirë, është një organizim kisha me thonë kulturor, komptar është gjithësësi, unë kujtohet kur ishë prezidenti legendar në Grajnë Rukova i bëti këtë drejka në Darkën e Lamas, dhe pse jo të vazhdojmë një tradit kër është e mirë, është e jona duhet të vazhdojmë, duhet të përkrahim. Për ditën e Bereqetit Hasjan, u angazhuan i gjithë fshati, ku i gatuan ushqimet e njohurat të zonës, të cilët i shijuan mysafirët e shumtë që morën pjesë në edicionin e dytë. Numri i vrasjes gazetarëve në mbar botën u rrit gjatë viteve 2020-2023, ku një gazetar është vrarë çdo 4 ditë. Kështu ka bërë të ditur UNESCO në raportin e publikuar në ditën ndërkombëtare të mosndëshkimit të krimeve kundër gazetarëve. Mesatarisht, një gazetar është vrarë çdo 4 ditë, ka thënë UNESCO organizat kjo e OKB-s në një raport të publikuar të shtunën. Me 162 vdekje, numri i gazetarve të vrarë gjatë punës u rrit me 38%, zbuloj raporti, duke e quajtur rritjen alarmante. Numri më i madh i vrasjeve ishte në Amerikën Latine dhe Karaibe me 61 gjatë 2 viteve, ndërsa rajoni global më pak vdekje prurës për gazetarët ishte Amerika e Veriut dhe Evropa Perëndimore me 6 vrasje. Për herë të parë që nga viti 2017, shumica e gazetarëve u vranë në zonat e konfliktit në vitin 2023 me 44 vdekje që përbën 59% të totalit të vitit, një ndryshim nga një rënje shumë vjeçare e viktimave të lidhura me konfliktin. Gjatë periudhës 2022-2023, gazetarët vendin 80% të gazetarëve gjatë burimit të konflikteve, thuhet në raport. Në vitin 2023, Palestina regjistroi numrin më të madh të rasteve me 24 gazetarë që vdiqën në krye të detyrës. Raporti UNESCO-s thotë se punonjës të tjerë të medias ishin në shënjestër për mbulimin e krimit të organizuar, korrupsionit ose gjatë raportimit për demonstratat publike.
Midis gazetarëve të vrarë në 2022-2023, 14 ishin gra, 9% e totalit, ndërsa të paktën 5 ishin në grup moshën 15-24 vjeç. Raporti theksoi mos ndëshkimin rreth vrasjes së gazetarëve, pasi 85% e rasteve të identifikuara nga UNESCO që nga viti 2006 janë ende të pasgjidhura ose janë braktisur sipas përgjigjeve që shtetet individuale i dërguan këtij organi. Do qitë lajmet në RTK, për këto dhe zhvillimet e tjera të kominore në 13, diri atëherë, miru pafshim.